komuna ka ndarë një bugjet, mirë po përshka që objektive, subjektive, është komplikuar i procesi i ndarjes atyre mjeteve dhe fatkeqësisht ne nuk i kemi ato mjete në konto. Sa i përket pjesës së banesave të bardha, ne në fillim të mandatit tonë, kemi patur përkushtimin që fillimisht të bëjmë kalkulimet për banesat e bardha. Komuna ka ndarë një bugjet, mirë po përshka që objektive, subjektive, është komplikuar i procesi i ndarjes atyre mjeteve dhe fatkeqësisht ne nuk i kemi ato mjete në konto, pra mjetet e komunës, dhe këtë vit, para pak muajsh, ne kemi bërë ndarjen në një bugjeti vetanak të ngrotores, dhe planifikojmë që të bëjmë intervenimet tek pjesa e banesave të bardha. Atje janë 29 objekte banesore, përfshi edhe shkollën e fillore të mesme të ulët, Iliria, e cila do tjetë pjese ngrotores. Ne kemi patur synimet që këtë vit të bëjmë instalimin, mirë po me gjasë këtë vit do të bëjmë maksimumin që të nisim procedurat e temit prokurimit për shkak të na duhen materiale shtesë, na duhen gjana tila, edhe planifikojmë që këtë vit, nëse gjithçka shkon rregull në aspektin administrativ, të fillojmë pjesën e punimeve për atë zonë. Mirë po, ajo që ka ne kemi përkushtim është që vitin arshëm të ketë ngrohje.